Presidenti Rus Vladimir Putin dhe lideri Çeçen Ramazan Kadyrov inspektuan të martën trupa çeçene dhe vullnetare që ishin gati për të luftuar Ukrainën. Tha Kremlini në udhëtimin e parë të Putinit në 13 vite në Republikën e Kaukazit të Veriut. Udhëtimi pa paralajmëruar në Republikën kryesisht myslimane që është pjesë e Rusisë, vjen ndërsa Moska lufton për të larguar forcat ukrainese nga rajoni i saj Kursk, dy javë pasi ata thyen kufirin në pushtimin më të madh të Rusisë që nga lufta e dytë botërore, raportoi Reuters. Për sa kohë ne kemi burra si ju, ne jemi absolutisht të pathyeshëm, u tha Putini trupave në Universitetin e Forcave Speciale Ruse, një shkollë trajtimi në Guademares të Çeçenisë. Ndryshe është të gjuash në një poligon, dhe ndryshe të rezikosh jetën dhe shëndetin tënd. Por ju keni një nevojë të brendshme për të mbrojtur atë dheun dhe guximin për të marrë një vetim të tillë, u shpreh presidenti rus.